Karateisti Berat Jakupi sot ka shënuar sukses të matë në turneun prestigios Karate One Premier League Istanbul Open 2015. A i ka shkëllqyër në 4 luftërat e zhvilluara. Në luftën e parë mundi karateisti nga Macedonia Simon Antic me rezultatin 2-1. Në luftën e dytë mundi egyptianin Abdullah Ahmed Binchem 6-0. Në luftën e tretë iranianin Esan Hajdari 2-0. Dhe në luftën e katër me rezultatin 8-0 mundi karateistin turk Aktash Ugur. Për shkaku i lëndimit në bus, Berat Jakupi dërzoj finalen turkut Uzda Aikut. Jam i kanachur me paracitjen time në këtë turnir prestigios. Finalen e dërzova shkaku i lëndimit, deklaroj për televizionin art Berat Jakupi, i cili për her të paru prezentua si antari klubit të ti të karates Asiart nga Gostivari.